Jemi në rubrikën Opinion tani, jam me Ervis Ilazen, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Përshëndetje, mirëseerdhë Ilazaj. Përshëndetje Paruca, faleminderit për ftesën. Do të diskutojmë zhvillimet vizuale dhe reale të kësaj fushate në këtë javë të fundit që ka nisur me ngjarjet e Elbasanit dhe ka vazhduar pastaj me ngjarje të tjera. Duket se ka një rritje të temperaturës, shka sot ka bërë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të lëshoj një thirrje për palët që ta respektojnë njëri tjetrin, mos përdorin gjuhë denigruese dhe të ruhen në këtë kuptim. Është hera e parë që ne shohim një komision qendror të zgjedhjeve në Shqipëri që të bëjë një thirrje të tillë. Jo se temperatura ka qenë ulët herë të kaluara. Patjetër, kjo është një shenjë pozitive, të paktën kemi arritur që të sensibilizohemi për këtë gjë. Por ama, unë jam pak, shumë më realist, ne nuk, ndonjëherë nuk duhet të bëhemi më katolik se papa. Që duhet të me këtë ide është që fushata me përkufizim ka tensione, tensione politike edhe verbale. Madje jo vetëm në Shqipëri, edhe jashtë Shqipërisë. Mjafton të përmendni këtu fushatën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, akuzat e ndërsjellta që kanë palët me njëri tjetrin, ku di unë, nxjerrja e rasteve, situatave, është shumë e madhe dhe sigurisht fushata, kështu që nga natyra e saj, aq më tepër në një realitet si Shqipëria, është si thua konfliktuale. Por ama e rëndësishme është që ky tension, kjo retorik mos të nxisi dhunë tek qytetarët. Kjo është e rëndësishme. Pra nuk është problem se fushata dhe gjuha në vetvete është konfliktuale apo edhe tensionuar. Problemi është që nga këto fjalë ose nga ky tensionim mos të kalohet në nxitjen e dhunës të shoqërisë. Edhe për faktin se me sa di unë e ndalon dhe ligji, e dënon dhe ligji shqiptar nxitjen e dhunës dhe të urrejtjes. Mund ta ndaloj për çështje të tjera, por në kushtetutën e Shqipërisë dhe në ligjin organik të partive politike thuhet që partit duhet të organizojnë dhe mos të nxisin urrejtje, dhunë klasore, shoqërore e tjera drejt. Pra, përveç se një thirrje që bën KQZ-ja, është dhe një parim kushtetues, është dhe një parim ligjor. Pra, duhet i ndajmë këto dy gjëra, pra tensionimin e fushatës në aspektin verbal të saj dhe tensionimi i fushatës e cila ndikon pastaj dhe nxit dhunë me të vërtetë te shoqëria shqiptare. Pse? Sepse këtu është një ambient dhe një habitat shumë i rrezikshëm, sepse pjesë të tëra të shoqërisë shqiptare, të ekonomisë të saj, varen nga politika. Pra fati një shoqërie të gjithë, ndryshe nga vendet të tjera, kur ekonomia, shoqëria, kultura, po doni ju, janë autonome nga politika, sigurisht ato ndikojnë nga qeverisja, por nuk varen nga politika, në shoqërinë shqiptare fatkeqësisht shumë proceset shoqërisë, ekonomike, kulturore, shoqërore, varen nga politika dhe gjua agresive e politikës reflektohet me njëherë edhe në shoqërinë shqiptare. Kështu që unë këtë thirje e gjykoj të rëndësishme, e gjykoj normale, pastaj ka arsye tjera, sepse në disa raste edhe ose në disa zona tensioni është më i madh, po doni edhe i diskutojmë. Shkojmë tek zonat që tensioni është i madh, ne e pam në Elbasan, ku kemi parë nga e diela, deri sot dy raste të konflikteve, njerë ishin ata që shoqëronin liderët partiak që u përplasën në ditën e verës, pastaj kemi zotin Boçi me zotin Luca që u përplasën për arsyende që më mbeten misterioze në një kafene diku, dhe në fakt për hirtës e vërtetës ka pasur sinjale në redaksi tona që kujdesen në Elbasan është një nga zonat ku ka një tension gjithmonë e më në rritje. Çfarë ndodh në fakt në Prabaske? Për rastin e fjalë nuk dua të merrem me teknikalitete kush e ka fajin apo kush e nxiti, sepse nuk është as detyra ime dhe as nuk më pëlqen. Por dua ta kthej politikisht debatin, në kuptimin që e kupton që ka një gjë që nuk shkon në këtë shoqëri, kur një sipërmarrës përleshet me një politikan. Nuk e kuptoj arsyen se pse një sipërmarrës në Shqipëri, një biznesmen, duhet të hakarreje me një politikan. Mund të kuptoja në realitetin shqiptar për leshin apo konfliktin të dy politikanve, por një politikani dhe një sipërmarrësi më duket një gjë e çuditshme dhe më duket një protagonizëm, sepse protagonizmin e politikanit e kuptoj, protagonizmin e sipërmarrësit në situata të tilla pa hyrë fare se kush e ka fajin, se ndoshta e ka fajin dhe politikani, por në qoftë se e ka fajin politikani, ka organe ky vend, ka institucione, ka ku di unë, ka rajon policie, ka gjykata, pra zgjidhen në mënyra të ndryshme. Por në parim, them që ka një gjë që nuk shkon në këtë shoqëri dhe është absurde që një sipërmarrës hakarrehet dhe përleshet me një politikan, dhe këtu e kupton se sa probleme të thella
ka kjo shoqëri, megjithatë kjo lidhet me atë që thash pak më përpara, këtu shumë procese ekonomike, shumë pjesë të ekonomisë janë të lidhura ngushtë me politikën, e në këtë kuptim arrin deri aty sa dhe sipërmarrësit përleshen me politikën, ndërkohë që duhet të ishte komplet e kundra dhe nuk kanë punë fare me njëra tjetrën. Për sa i përket pastaj Elbasanit si rast tipik, unë gjykoj se ka dy arsye sepse është e tensionuar situata, nuk e dija këtë, po ju më thatë që gazetarët tuaj marrin dhe si thua palajmërim ose informacione. Pak ditë para ditës verës ishte një muhabet në redaksie, kujdes Elbasanit. Po, për mua ka dy arsye, unë gjykoj personalisht që qarqet që do të vendosin rezultatin në këto zgjedhje, është qarku i Durrësit dhe i Elbasanit, janë ato 3-4 mandate që do të bëjnë diferencën midis palve, e në këtë kuptim, ka tension Elbasan, gjykoj që do të ketë fatkesi, shpresoj që të përgënjështrohem, do të ketë edhe në ditët në vijim. Pra e para është arsyeja politike, sepse qarku Elbasanit dhe i Durrësit si pas meje është një qark i nxehtë politikisht, janë dy qytete dhe dy qarqe ku vota ndryshon, nuk është se është e rrënjosur aty, historia ka drekuar që ndryshon, sjellja elektorale është ndryshme, varet nga situatat, ndërsa disa qarqe të tjera si thua janë më të cimentifikuara, e kanë më të stabilizuar sjelljen politike, këto dy qarqe kanë treguar që në varësi të situatës ndryshojnë votën. Kjo është arsyeja politike. Ka dhe një arsye tjetër, për shembull qarku Elbasanit në vitet e fundit ka qenë një nga qarqet më të kriminalizuara të Shqipërisë dhe qyteti Elbasanit. E kur flasim për një nga qarqet më të kriminalizuara të Shqipërisë, të lidhur edhe me politikën, siç raporton drejtësia apo rastet që kemi parë në media, sigurisht duke qenë se është betejë e fortë politike, duke qenë se ka element të rëndësishëm të kriminalitetit në atë qark, atëre këto të dyja ndërthurin dhe duke e ditur ne që shpesher politika në shqiptare thëret në kauz njërz me pushtete dhe me ndikim në qytetë saktuara, atëre këto dy arsye bëjnë që qarku Elbasanit të jetë i tensionuar dhe shpresoj të gabojmë dhe mos të jetë edhe në vazhdim, por gjykoj që do të jetë në vazhdim. Ka njerëz që janë me ndikim në territor që kandidojnë, është situata e PDU-s, e cila mori në mos gaboj dy mandate në zgjedhjet e fundit, por tani ka një situatë komplet tjetër, është kryetaria e LSI-s që kandidon, është sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike që kandidon, pra si thua betejë politike është shumë e fortë, duke futur dhe aspektet shoqërore pasaj, të dyja këto ndërthurin bëjnë që situata të jetë e tensionuar. Po, se kjo na kthen shumë vite pas, ajo që pam në Elbasan, kishte kohë që nuk shikonim skenat të tila. Tani, sa do e fortë jetë kjo betejë politike dhe letë vazhdoj këshu, kushdo qofti për zjerë në këtë betejë politike me çfarë do backgroundi, nuk mund të sofistikohen këto metode, duhet pa tjetë këshu të shtyesh në mes të qytetit për fituar votën? Jo, nuk mund sofistikohen në qëfar kuptimi. Kuptimi është që mesajin ndoshta duhet tjetë i dërë për drejtë. Nuk ka nevoj fare që tjetë i tërthort. Ndoshta palët kanë vendosur ata që i përdorin që mesajin duhet tjetë i drejtë për drejtë, pa u fsheur fare. Dhe kjo është edhe më e rrezikshme akoma. Pra kjo është tja përplasësh në fytyrë shoqërisë shqiptare, forcën dhe dhunën politike. Gjitha kjo reflekton si thua kontekstin shoqëror dhe politik ku ngjendet Shqipëria sot, mbas 2-3 vitesh që vijnë nga një përplasje të fortë. Gjithë politika shqiptare në 3-4 vitet e fundit është karakterizuar nga përplasja e forcës, sepse ka pas munges arbitri, ka pas munges të pushtetit gjysor, ka pas munges të gjykatës kushtetuse, ka pas munges të institucioneve të rëndësishme që historikisht kanë luajtur rolin e arbitrit, mirë apo keq nuk ka rëndësi, po kanë qenë aty, e në këtë kuptim gjithë përplasja politike ka qenë matje forcash. Dhe sigurisht pasaj që kur ka matje forcash, majoranca ka instrumente dhe më shumë se ka gjitha institucionet në varsi, ka gjitha proceset në varsi. Në këtë kuptim, kjo reflekton, si të thuash, një lloj pasqyre të asaj që çfarë ka kaluar politika dhe shoqëria shqiptare në 3-4 vitet e fundit. Doja të ndalesha pak në komente të vizuale së kësaj fushate, tashmë të gjithë dim që në televizion, në rrjetet sociale bëhet lufta më e madhe, tashmë tepër në këto kohë ku nuk mund të ketë mitingje masive, njerëzit komunikojnë me pamje. Dy gjëra. Së pari, kundër përgjigja e menjëhershme që bëri Partia Demokratike ndaj incidentit të Elbasanit, ishte një video që u bë virale, në fakt, me
fytyra të marra një nga një dhe të zbërthyra se kush ishin, ishte efikase si përgjigje ajo? Po sigurisht që ishte efikase, pse për një arsye shumë të thjeshtë. Ne sot jetojmë në shoqërinë e imazhit, në shoqërinë e videos, në shoqërinë e pamjes. Madje nuk është apo po e përmend, këtë gjë e ka thënë një nga politologët më të rëndësishëm italian dhe ndërkombëtar, Giovanni Sartori, te libri i tij i famshëm Homo Videns, njeriu bosh, sot njeriu përton të mendoj, sot njeriu përton të arsvetoj, shoqërit në përgjithsi përtojnë dhe kësitosh ka një loj dembelizmi arsvetimi. E në këto kuptim, gjithë gara politike është këthyër në emocionale dhe vizuale. Jemi një shoqëri, jetojmë në shoqërin e imazhit, në shoqërin e syrit. Dhe jo më kotë, gjithë politika, po jo vetëm në Shqipëri, kjo nuk është fenomen shqiptar, edhe për te jashtë Shqipërisë. Pastaj atë çka shikojmë ne në video dhe atë çka shikojnë shoqëritë e tjera, këto janë dy gjëra komplet të kundërta, por thelbi është që kjo fushat po merr trajta të fushatës së videos, së imazhit. Dhe jo më kot liderat, partitë politike janë fokusuar për të krijuar stafe mediatike, për të krijuar, madje do njëri kanë me mjetet të regjistrimit edhe më të mira se ndonjë televizion, stafet politike. Pse? Sepse pikërisht politika është kthyer në politikën e imazhit, nuk është më racionale, por është emocionale dhe si thua është kthyer në një lloj persuadimi, në një lloj joshje ndaj qytetarëve, por joshje jo nëpërmjet arsyes, por nëpërmjet instrumentave të tjera. Kjo është ide. Po, tani me kalimin e kohës ndoshta duhet të diskutojmë atë nëse publiku ka mekanizma vetëmbrojtje në të njëjtën fushë, por është muhabeti gjatë. Do të shkojmë tani një miku im në Facebook që është artist vizual thoshte që kjo që po i komentet kaq të mëdha që po bëhen për një foto të Edi Ramës i bëjnë në fakt publicitet atij, se edhe publiciteti i keq është publicitet, por megjithatë unë doja ta shikojmë këtë foton se kur tjetri përpiqet kaq shumë ka e meriton që të diskutohet. Kjo foto ka bërë aq shumë xhiro dhe aq shumë meme janë përdorur për këtë foto sa unë tani kam harruar dhe si ishte mesazhi originalit që kishte nxjerr zoti Rama në Instagram. Kur do ikësh kam punë akoma. Ka aq shumë shupyetë përgjigje mes këtyre dy. Që nuk e kuptoj kush është e vërteta. Kjo çfarë është tani? Me sa kuptoj digjitura ishte e vërteta kur do ikësh, përgjigja ishte kam punë akoma, prandaj nuk po iki. Po. Po kjo është një titull i filmit Analyze This. Po. Po shiko, e rëndësishme është në komunikim, në marketing, po edhe në komunikimin politik të flitesh, s'ka rëndësi se për çfarë. Mjafton që të flitesh. Në këtë kuptim kjo u fol shumë, edhe u diskutua shumë. Ajo që unë kuptoj nga ky mesazh, nëse do mund të jemi gabuar, po thjesht ideja që kam unë sepse është interpretueshme, është janë dy mesazhe që ka dashur të japi kryeministri në këtë foto. E para se nuk ka alternativë tjetër për te i ti, se janë dy Edi Rama, është vetëm ai, pra Shqipëria nuk ka rrugë tjetër përveç se ti, mendon ai, dhe e dyta që personalisht nuk jam i lidhur shumë me pushtetin, ose në thonjza nuk jam manjak i pushtetit, thjesht duhet të ri sepse kam punë akoma për Shqipërinë, pra jo për vete, por për Shqipërinë. Këto janë dy mesazhet që për PR politik apo për komunikim politik, fut edhe atë që të diskutoj, kam përshtypjen që kryeministri ka dhënë me këtë foto. E para që s'ka alternativë tjetër dhe e dyta që unë nuk ri për vete në pushtet, por për punë e Shqipërisë. Edhe këtu ym tek ajo që tha më përpara, edhe këtu ym tek emocionet, megjithatë unë gjykoj që Edi Rama e ka bërë këtë fushat një fushat karakteriale dhe emocionale, shpesher e përmend dhe krahason karakterin e tij me karakterin e Lulzim Bashës, shpesher jep iden që gara nuk është midis tij dhe Lulzim Bashës, por midis tij dhe ku diun Ilir Metës, Sali Berishës e tjera e tjera. Në fakt ajo që i shqetson, gjykoj unë, problemi dhe meraku më i madh që ka kryeministri është që Lulzim Basha të jetë lider i vërtet i opozitës. I druhet shumë këtij fakti. Prandaj edhe gjithmonë e anatemon, gjithmonë thotë që jo është kukull e ku diun e Sali Berishës, e Ilir Metës e të tjera e të tjera. Do të krijoj këtë ide, ka krijuar këtë lloj imazhi, krahason si thua veten
me Lulzim Bashën, duke janë duke etiketuar si të tillë. Në të vërtetë kjo nuk është as pak e vërtet, drejt me thënë. Unë e kam thënë dhe më përpara dhe jam përpara këtu te studia juaj në Mosgaboj, që kjo është një garë tërsisht midis Lulzim Bashës dhe Edi Ramës, është tërsisht personale. Unë qikoj që shqiptarët do të votojnë kësaj radhe nëse duan Bashën kryeministër apo nëse duan Edi Ramën kryeministër. Kryeministri i Shqipërisë ka kuptuar këtë gjë dhe prandaj bën shpeshherë krasimin me Lulzim Bashën duke anatemuar shpeshherë me etiketime të tilla sepse e ka kuptuar që kjo. Edhe kur thot në një frazë fundit sa Basha nuk është rreziku. Rreziku janë ata të tjerë që janë pas tij. Pikërisht, pikërisht. Por thot që ai është i atyre apo jo? Ky është e pra. Më shumë ai s'është. Po pra, e vetmja ide që nuk do të krijojë Edi Ramën në këtë fushat, me as sa perceptoj unë, është që kjo është një garë midis tij dhe Lulzim Bashës. Po në fakt kështu është. Ne e dimë të gjithë, kjo është një garë tërsisht personale midis dy profileve të ndryshëm. Madje ka alternativ se radhe Shqipëria. Që do të thot alternativ? Alternativ do të thot kur ka dy profile të ndryshëm që kandidojnë për kryeministër. Lulzim Basha dhe Edi Rama janë komplet të ndryshëm nga njëri tjetri. Në këtë kuptim, shqiptarët kanë alternativ për ballë. Nëse duan një lider më kontrovers, apo duan një lider më normal, nëse duan një qeveri ta keti vetëm në dorë një person, apo një qeveri koalicioni, nëse duan një lider ndoshta më të dobët, po themi kështu nga ana karakteriale, por që është, si të thuash, mund kemi një lider më të dobët nga ana karakteriale, por ne shpeshe në Shqipëri kemi vuajtur nga kryeministrat fort dhe nga parlament të dobët. Ndoshta, ndonjëherë duhet që kryeministri të jetë pak më i dobët dhe parlamenti më i fort, dhe nga ana tjetër kemi një lider të fort nga ana karakteriale, por i cili ka krijuar një parlament të dobët, të cilët e kemi parë me njerëz të rreshtuar. Pra si thuash, në këto zgjedhje shqiptarët e kanë alternativën, kanë dy qasje komplet të ndryshme, kanë dy filozofi të ndryshme. Se pastaj kë do zgjedhin dhe kë do preferojnë nga këto alternative, kjo është çështja e tyre. Dhe mesazhi Ramës është që nuk ka alternativë. Pikërisht, pra, tek ajo foto është që nuk ka alternativë për këto arsye që unë thash. Është një farë vazhdimësie e Ramës kjo. Kujtoi për shembull Rama e çoi partinë në referendum, doni të zgjidhni apo jo një kryetar tjetër dhe nuk e çoi në garë mes tij dhe dikujt tjetër. Kjo në gjuhën teknike të shkencave politike quhet demokraci plebishitare, o kundra meje, jo, demokracia plebishitare, o kundra meje, o pro meje. Pra nuk ka, përtej meje s'ka, jo, o kundra meje, o pro meje, nuk ka rrugë të mesme, nuk ka rrugë të ndërmjetme, nuk ka institucione të ndërmjetme, dhe plebishiti në historinë e politikës ekziston, që nga plebishiti famshëm, ku diu një Charles de Gaulle-it, kur vendosi gjysmë presidencializmi në Francë nga kriza e Algjerisë, e tjera, e tjera. Por ajo që bën plebishiti është që eliminon të gjitha trupat e ndërmjetëm që ekzistojnë në një demokraci, që janë thelbësore që një sistem të eci për para. Edhe, me sa duket, Edi Rama këta e ka një farë plebishiti, o pro meje ose kundra meje. E Visilaze, faleminderit që ishin studi. Faleminderit për ftesë. Shkojmë në publicitet, vjen Sport News me NGB, vën shikim këndshëm.